Opozita në Komisionin e Çështjeve Sociale dhe Shëndetësisë ka votuar kundër reformës në arsimin e lartë. Kryetaria e këtij komisioni e ka quajtur projekt ligje një cënim të autonomisë së universitetit. Megjithatë, drafti ka kaluar me 6 vota pro të maturancës. Ministri Alindita Nikolla sqaroi edhe një herë se reforma është folur me të gjitha grupet e interesit. Është ligji dhe pjesa e ligjit që është debatuar me njerëzit që sot janë ata që bëjnë sukses në mjekësi. Dhe sigurisht janë ata që nesër do të implementojnë këtë ligj. Debatet më të mëdha ishin për doktoraturë dhe favorizimin që i bën ligji doktorandëve të cilët janë diplomuar jashtë, duke diskriminuar dhe ata student të cilët kanë marrë bursë nga shteti shqiptar. Mos e vini në ligj sepse ligji nuk ka fuqi vetëm 2 vjeçare, 3 vjeçare, po ka fuqi 10 vjeçare, 20 vjeçare ose edhe më shumë. Pse duhet mohoni të drejtën e atyre që mbarojnë doktoraturën, që mbase mund t'ju falenderojnë nesër pas nesër dhe juve që u bët ministra që e miratuat të ligj apo jo? Dihet shumë mirë që në arsimin pas universitar, mjekësor, europian ka mundësi të bësh një doktoraturë 1 vjeçare në pamundësi që të fitosh të drejtën e një specializimit plot, ciklit plot, pas universitar, disa vjeçar të formimit. E cila është sigurisht një alternativë kjo doktoratura më e ngushtë, se sa kjo alternativa tjetër më e gjerë. Të dyja bashkëjetojnë me sistemin, po këta që doktorohen në këtë mënyrë kanë që ambicje të tyre të kenë mundësin të specializohen, pra të bëjnë specialist plot, ka tjerë që kënaqen me pak. Deputetët debatuan edhe për rolin e drejtuesit të shërbimit e departamentit.